Pogradeci ka mikpritur për herë të parë garën ndërkombëtare të triathlon, që përfshin 3 disiplina sportive: notin, ciklizmin dhe vrapimin. Mbi 100 sportistë nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Greqia dhe Britania e Madhe morën pjesë në këtë aktivitet. Sipas organizatorit Julian Lekoçaj, Pogradeci ofron të gjitha kushtet për zhvillimin e garave të tilla, fal kombinimit të liçenit, infrastrukturës rrugore dhe terrenit të përshtatshëm. Vim për herë të parë me këtë edicion triatlon Pogradec për ta bërë një traditë të përvitshme. Tu garojnë mbi 103 garues, domethënë janë në këtë garë dhe konkurrojnë për 2 kategori, olimpik edhe sprint. Të huaj janë rreth 30-35 veta. Te pjesa e grup moshave nga 13, 16, 17 dhe shkojnë deri në 65 vjeç. Sportistët nga Kosova arritën të triumfojnë në të 2 kategoritë e garës, ato olimpike dhe sprint. Gara ishte fantastike edhe duhet marrë parasysh se është organizimi i parë në Pogradeci në triatlon. Ka një organizim perfekt. Pjesa notit ka normal, pjesa pak më e vështirë për mua, po pjesa e biciklës së Evropës ishte fantastike. Gara e vështirë, po shumë e bukur. Klima e mirë është, se është pak a shumë e ngjashme me Prishtinën. Lartësia mbetërore është rreth 600 apo 700 metra, do të thonë servitim në këto kushte, nuk është diçka më ndryshe. Për pjesëmarrësit, triatlon shërben edhe si një promovim i stilit aktiv të jetesës dhe i rëndësisë së angazhimit të rinjve në sport. Ishte pak e vështirë, noti ishte shumë bukur, edhe bicikleta, edhe pamja ishte shumë e bukur, me liçeni. Bëra distancën sprint, i vetëm, për 1 orë e 20 minuta. Ky është aktiviteti i dytë sportiv me përmasa ndërkombëtare që organizohet në Pogradec pas maratonës Enkelana, e cila pritet të zhvillojë edicionin e saj të radhës gjatë muajit korrik, me pjesëmarrjen e atletëve nga mbi 35 vende të botës.